Jo, kam avokatin vendor. Si po mendoni dëshmitari, dyshuari, dëshmitar apo i dyshuar? Ashtu që shkruan ju thash, unë po shkoj të përgjigjem normalisht drejtësisht. Po, si dyshuar apo si dëshmitar? Unë jam kam intervistuar. Zotë Mustafa, ju pra do të intervistoni nesër nga zyra prokurorë të specializuar. Besoni në pavajsin tuaj, e si... Normalisht e ne jemi pavajshëm. Si shini gjithëto intervista që do të bëhon atje? Nuk di për gjithëto intervista, po flasë për intervistën time. Si shini ftesa që ka dërguar? Ftesat janë shumë normale, mas gjithë propagandës dhe raportit ditë mërë që ka dalë, janë ftesa normale që duhet mbyllën në prezentimi hapur. Sot e kryeministri ka takuar, zotë Ljoshtoko i ka takuar edhe juve? Gjithë i ka takuar edhe këtë në regullimi. Pashtu edhe presidenti, faqe? Në fakt kemi konë kontakt me gjithë. Faleminderit.